Ka nisur tashmë provimet kombëtare të arsimit bazë. Këtë tentë u zhvilluar provimi lirimit në lëndën e gjuhës shqipe nga klasat e 9-ta të zyrës vendore arsimore të Pogradecit. Provimi i cili zgjati 2 orë 30 minuta ishte bazuar në njohuritë e marra përgjatë kurrikulës mësimore. Nxënësit që zhvilluan provimin në ambientet e shkollave 9-vjeçare Muamer dhe Esat Minaroli dhe Koli Gusho shprehen për televizionin Sot 7 se teza e provimit kishte nivel vështirësie mesatar. Të thjeshta dhe mendoj që me përgatitjen e durë do dalë edhe shumë mirë. Teza ishte e qartë dhe e thjeshtë. Nivel mesatar, më sa shumë ti. Niveli ishte mesatar dhe ne kishim punuar me gjitha tezat në parë. Ky sezon provimesh do të vazhdojë për nxënësit e klasave të 9-ta me provimin e matematikës më 25 qershor, gjuhë huaj e parë më 28 qershor dhe gjuhëamtare për nxënësit e pakicave kombëtare më 21 qershor.